Prej 3 ditësh mësuesit e shkollave të Tiranës po injektojnë dozën e parë të vaksinës AstraZeneca. Megjithatë, një pjesë e tyre kanë zgjedhur ta refuzojnë këtë proces, e të tjerë hezitojnë. Pasi mbi 10 shtete europiane kanë dalur përkohësisht vaksinimin me AstraZeneca, pas raportimeve se tek disa persona janë shkaktuar mpiksje gjaku, edhe pse deri më tani nuk është gjetur ndonjë lidhje shkencore shkak pasojë me vaksinën. Konfuz, po unë do pyes ekspertin, nuk kam se të dëgjoj lart e poshtë. Pyes çfarë do të thotë, kohën kur e kam konstatuar veten pozitiv dhe periudhën për cilën e kam jam shëruar. Pastaj më thot ai se duhet ta bëj apo jo. Njëhet një koleg që kanë vendosur mos ta bëjnë të vaksinën. Po, kanë vendosur ça. Dium pse kanë frikë, kanë dëgjuar ato me shtetet evropiane që thonë që ka probleme, krijon probleme. Aktualisht në Tiranë janë të hapura 3 pika vaksinimi për mësuesit, në shkollat 4 dëshmorët, Petronini Luarasi dhe Ismail Qemali. Në secilën prej këtyre shkollave vaksinojnë rreth 6 shkolla të tjera, të cilat i mbulojnë qendrat shëndetësore respektive. Planifikojmë të shtojmë pikat e vaksinimit dhe shumë shpejt do të hapim një pikë vaksinimi në kombinat, sepse na janë kërkuar nga shkollat respektive për rreth qendrës shëndetësore të kombinatit dhe një pikë vaksinimi imi tjetër në qendër shëndetësore Kamës. Pas injektimit të dozës së parë, për dozën e dytë mësuesit do të presin nga 8 deri në 12 javë. Privilegj edhe për ne si mësues, tashmë mund të jemi të lirë të japim dhe mësim. Nuk e pata problem, sigurisht aludime ka pasur, fjalë miq njerëz që më thon kujdes mos e bëj. Disa në fakt edhe kanë zgjedhur që të mos e bëjnë fare këtë vaksinë. Disa e kanë zgjedhur, në gjithë ato është zgjedhja e secilit, nuk ka problem. Zgjodhni që ta bënit vaksinën. Unë zgjodha ta bëj. Ndjeni mirë tashmë? Mirë. Shumë mirë. Aktualisht në të gjithë Shqipërinë janë mbi 1500 mësues të vaksinuar.